Përshëndetje të gjithëve, jemi sot në Rin Talk për të folur pak për sipërmarrje, të rinj dhe biznesi. Sa e vështirë është të nisësh një biznes tëndin, a janë të rinj ndoshta pak më të friksuar apo janë guximtar, sepse kur bëhet fjalë për një sipërmarrje, duhen marrë parasysh të gjitha sfidat, por edhe sukseset, të cilat mund të vinë bashkë me këtë iniciativë e re. Ka pasur të rinj të cilët kanë guxuar, kanë krijuar iniciativat e tyre, të cilat kanë qenë mjaft të suksesshme. Në ditën e sotme do të ndalemi me dy të rinj sipërmarrës, të cilët kanë vite, duhet thënë, në sipërmarrjet e tyre, të cilat mund ta tregojnë pak sa i përket fillimeve të tyre, sfidave që kanë hasur gjatë rrugës, por edhe sa i përket sukseseve të tyre. Nuk po marr më shumë kohë, po i prezantoj ata, të cilët do na rrëfejnë shumë nga eksperiencat e tyre personale. Kam rëndësinë të kemi në studio Megena Kamberi, sipërmarrëse. Përshëndetje. Përshëndetje, Greta, kënaqësi. Po ashtu do kemi edhe Said Duleviçin, që është në lidhje Skype me ne, po ashtu sipërmarrëse. Said, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Tani, fillimisht për t'ju njohur gjithë se cilin për ju është për t'na treguar pak edhe për eksperiencën tuaj, si e niset, po nisë me ty fillimisht, Megena. Ti ke një biznes? Agjenci turistika. Mm-hmm. Dhe si nisi rrugtimi jut në këtë supermarket të re? Unë emocionohem, më thënë të vërtetën, kur flasë, sepse është hera e parë që po flasë për punën. Kam falur gjithmonë si një ekspert e turizmi, por në këtë rast duhet të flasë për bebën të cilën le themi e linda dhe e zhvillova në treg. Ka qenë shumë e vështirë, por jo e pamundur, asgjë nuk është e pamundur, por them që ka qenë një ndër gjërat më të vështira dhe një ndër iniciativat më të vështira që unë kam marrë ndonjëherë. Por para që sot, para 10 vitesh. Mm-hmm. Si nisi? Të erdhi një ide, kërkove cili është biznesi që duhet në këtë moment, nga erdhi ideja për një agjenci? Në fakt, turistike. Nuk është se më erdhi ndonjë ide, unë u punsova, kjo ka qenë puna ime e parë, që u punsova pranë një zyre turistike, dhe falë shefes time, them gjithmonë, sepse më ka edukuar me punën, vazhdova të mendoj që të hapja diçka timen. Mm-hmm. Ishte investim që kërkonte para? Si e njëse, kishe kursimet e tua, të desh, hua nga dikush? Atëherë, Greta, t'jeme sinqertë, kursimet ishin shumë të pakta, për arsye sepse rrogat në atë kohë ishin shumë minimale, për thënë 100.000 lekë të vjetra, që nuk dilnin për asgjë, por mora një kredi në bankë. Duke qenë se isha 19 vjeç dhe isha një maxherene dhe kisha siguracione të paguara, mu dha mundësia e një kredie personale. Ishin shumë të habitur fakt ata kur shkova, emocionohem, mm-hmm. sepse më kujtohen fillimet e mia. Kur shkova të merra një kredi, ata thonin që gjithë kohës që je sigurt për çfarë do, dhe unë isha e parë, do të hap një biznes, e dua për një biznes. Por nuk je shumë e vogël që të hapësh një biznes, isha edhe pak më imët akoma. E thoshë, nuk je e vogël që të hapësh një biznes, po me çfarë do t'i shlysh, po si e ke menduar, a ke një plan biznesi. Në fakt, unë kisha bërë të gjitha këto. Vërtet isha 19 vjeç, por kisha një plan biznesi në tavolinën time. Dhe duhet të paraqitja për para bankës që të bindja ata se për çfarë do t'a shlyja kredien. Dhe si ishin muajt e parë? Shumë të vështira, për hir të vërtetës. Ishin shumë të vështira, sepse klientela nuk ishte krijuar akoma, por unë besoja shumë në vetën time, dhe gjithmonë kam besuar në vetën time. Dhe unë këtë e them edhe si një mesazh për të gjithë të rinjt, besoni në vetën tuaj, çdo njeri që beson dhe ndërron ja del mban. Por ama duhet dhe shumë punë, besoj. Pa tjetër që po. Dhe para e kanë kaluar të orarë. Muajt e para e mbaj mund si tani, më sakt 2 vitet e para, nuk pija as një kafe. Nuk kisha kohë të pija as një kafe, si të gjithë moshatarët e minë, di që a shkollën një kohësisht, edhe punën isha gjatë gjithë kohës e zënë më punë. Ma dje miqë të afërmit, familjarët, më thonin gjithmonë që ku je? Unë isha aty në zyrë duke punuar. Duke punuar fort, që sot t'jem edhe këtu, pran jush. Ha, Megena ka një histori edhe emocionale, sikur se tha, sepse përfshihet emocionalisht, sepse janë fillimet e saj të vështira, por që sot t'i kanë dhënë edhe sukses. Said, po për ty si ka qenë rrugtimi yt? E ke hapur biznesi në moshë të hershme, si Megena, apo vitet e fundit? Se në varion edhe me moshën, dhe gjithë të emocione që na përcolli. Jo, në faktu nuk e kam hapur në vitet e mia të hershme, por e kam hapur në i moment pasi mbarova studimet,
Ku fillova që të punoj nëpër kompani të ndryshme, në profesionin që jam, dhe fillova të jap mësim nëpër qendra të tjera trajnimesh. Dhe aty kuptova pak që kisha një lloj shpjegimi të qartë dhe ata personat të cilët vinin dhe trajnoheshin merrin diçka mbrapsht, pra kuptonin atë që unë transmetoja dhe e quanin me vlerë. Dhe filloi një moment që fillonin të kërkonin që të vinin të trajnoheshin në emrin tim dhe kjo më dha një shtys që unë të marr një hap. Thash pse jo, pra bëra një guxim, ka qenë një ndër guximet më të vështira që dikush të ta quaj si marrëzi, mendoj unë, sepse biznesin e kemi hap në datën 1 mars 2020-s, pikërisht një javë para pandemisë, dhe ishte shumë e bukur, sepse të gjitha investimet i kishim nga kursimet që kishim bledhur ndër vite, dhe momentin e parë që hapëm si qendër, si pjesën e trajnimeve, çfarë ndodhi? Javën e parë patëm pak punë, pra patëm disa kursantë, dhe pas një jave punë, na u dha lajmi që çdo gjë do mbyllet, ju nuk mund të vazhdoni dot më, pra një lloj terrori psikologjik, shumica e njerëzve nuk po kuptoni se çfarë po ndodhte, por kjo nuk më ndaloi që unë të kisha një synim të qartë dhe një ambicie që sido që të jetë, diçka do ndryshoj. Po çfarë bëret ti në atë kohë? U transferova online apo? Po, unë isha shumë i qetë, madje kjo ishte përparësia e asaj situate që ndodhi, sepse unë isha i pa dalë në treg. Uhum. Ndryshe nga bizneset e tjera të cilat ishin në treg, ato hasën vështirësi sepse duheshin të adaptoheshin. Kurse unë, duke qenë se isha mbrapa sken, dhe shumë pak e dini që kisha hyrë në treg, përgatita gjithë platformat online, përgatita mësimet online, përgatita çdo gjë që t'isha gati që në momentin që diçka do hapesh, pra në momentin që do mbaronte pandemia, le të themi, unë do isha gati me platformat, me trajnimet, me websajtet, me marketingun, me gjitha dhe kështu rezultoi. Pra kur erdhi shtatori, ishim vërtet gati. Por nga marsi në shtator ka qenë periudhë vështirë, nuk ishte njerëz, le të themi, dhe shumë vështirë. Por kishim qëllimin afatjar. Tani na tregu pak për llojin e biznesit tënd. Pra, është biznes me sapo kuptoj unë në fushën digjitale apo jo? Çfarë shërbimesh ofron? Po. Atëherë, parimisht pika e parë që ne bëjmë janë trajnimet për digital marketing, trajnimet të cilat janë në fushën e programimit, dizajnit, pjesës së inxhinierisë. Dhe pikërisht duke qenë se jemi në një fazë digjitale, jemi në një moshë digjitale, ka një lloj interesi nga të gjithë grupet moshat, kryesisht janë edhe adoleshentët, të cilët kanë shfaqur një interes shumë të lartë, dhe gjithmonë un kam pas një parim që duhet të marr njëherë eksperiencën dhe më pas të jap shpjegimin, dhe kështu ka rezultuar me sukses, kështu që këtë i sugjeroj edhe të gjithë të rinjve që ta marrin një herë rastësinë. Pra të bëhen, si thush, dikushi që të dinë të transmetojnë diçka dhe ta marrin guximin. Nuk ka asnjëherë kohë të mirë për të bërë biznes. Nuk ka asnjëherë kohë të mirë për biznes. Janë të vështira, duhet bërë thjesht guximin. Një pyetje kam për ty, Said. Në fakt Migena tregoi që e ka nisur edhe me një kredi, kurse ti e kishe nisur me gjithë kursimet e tua, por muajt e parë për ty si ishin? Sa fitoi dhe sa humbje? Sa shpenzoje, që ta themi pak më të butë? Sa fitoja, nuk mund ta them, sepse nuk ishte fitim, por po fitoja diçka, po fitoja një lloj rritje në pjesën e Google-it, sepse punoja shumë me pjesën e digital marketing, pra po e çoja biznesin aty ku unë kisha një lloj synimi, po fitoja sepse po ngrija platformat të cilat do t'i shërbenin të gjithë atyre që do vinin nesër, dhe pikërisht i shërbenin sot. Të gjithë ata që i kam këtu sot, pajisen me këto platforma dhe të cilat i ndihmojnë. Pra unë vërtet nuk fitova vlera monetare në ato kohë, por ngrita diçka me shumë vlera që i vlejnë sot dhe pa tjetër që janë investim i zgjuar. E vërtet, tani t'ju bëj një pyetje të përbashkët. Mendoni se ja është ky fillimi i vështirë që më shumë harxhon se sa fiton ai që edhe i tremb të rinë të investojnë, duke qenë se të rinë pretendohet që edhe nuk kanë shumë kursime? Të flasëm, atëherë, Greta, unë mendoj që edhe nga eksperienca ime, them që një biznes që në momentin e parë që do fillosh, duhet ta testosh dhe mos mendosh që do fitosh. Unë të paktën nuk kam menduar fare se do fitosh, unë mendoj do testoj idenë time. Në momentin që testoj idenë time dhe shikoj sepse
Duke studiuar edhe për, për biznes, e them gjë gjithë kohës që 6 muaj të para, 1 vit është testim të paktën, edhe nëse dështon, nuk ja dole mban, ti e provove. Por në asnjë moment nuk kam pretenduar që të fitoj në fillimet e mia. Dhe këtë e them edhe për të gjithë të rinë që mund të stepen sepse nuk kemi të ardhura, nuk kemi kursime. Asu nuk isha as të ardhura dhe as kursime. Por kishë një kredin po, kisha një bisupe. Po, por kredin bisupe e mora si iniciativ. Dhe të da shlye. Ky është risku. Ky është risku që kisha marrë. Dhe nëse nuk doja dilja mban dhe nëse do dështoja, shumë mirë e provova, do punoja dy punë me një vend tjetër dhe do të shlye kredin. Po ama nuk më ngele merak, as pishman që nuk e provova atë që doja të synoja. Pra, ti jep edhe një zgjedhje për ata që ndoshta mund të gjejnë një moment tjetër që të sikletshëm që nuk po ja dalin që mund zëvendësohet. Patjetër, po të paktën ideja sa do duash. Po ka shumë ja vlen ta bësh realitet idenë tënde, Said, që ndoshta marrësh përsipër një iniciativë të tillë. Çfarë edhe emocioni ndoshta ka përcjellë secili për jush të bërit të realitet një ëndër tuaj që është një supermarje? Në fakt nuk është e vështirë. Të hapësh një biznes sot është shumë e lehtë, procesi flas, por ajo që çdo kush duhet të ketë parasysh përpara se të hapë një biznes, duhet të studioj pak aftësitë e veta, duhet të studioj pak tregun. Sa në punë do të hyjë ky biznesi im njerëzve, pavarësisht sepse mund të kesh shembuj suksesi në treg, ti nuk di asgjë për planin e tyre të marketingut. Ti nuk e di se sa shpenzojnë ata në muaj, ti nuk e di sa janë kostot e marketingut, ti nuk di se bashkëpunimet që kanë, ti e shef vetëm nga ana Instagramit. Kështu që unë duke qenë se isha në brëndësi, e kuptoja pak se si funksiononte pjesa e trajnimeve, eksperiencën nga puna e kisha. Po kuptoja diçka që pjesa digitale dhe rëndësia e botës që ne jemi tani do jetë digitale, pra ishte një moment që unë e mora guximin. Dhe patjetër që është vështirë, patjetër që do guxim shumë të madh, por nëse nuk e provon, mendoj që nuk e për ta kuptuar dot kurrë. Nuk e për ta kuptuar dot kurrë që ti mund t'ja dalësh. Pra duken si ato leksionet e bukura motivuese. Por realisht, mrapsht, nga krau tjetër, ka shumë punë, shumë lodhje. Ja sot që po flasin, dëshira ime ishte shumë e madhe që unë të vija në studio, por kam trajnimet, kam personat e cilët kanë besuar të kun, dhe ata presin që të më shikojnë këtu. Dhe pikërisht për para se të hynim në transmitim, isha në leksion. Pra, mbaroj leksioni dhe do bëjmë këtë, do vazhdoj sërish. E justifikojmë mungesën tënde për arsye të biznesit dhe realizimit të ëndrrës, absolutisht. Tani një pyetje kam. Të rinjtë morën atë guximin për biznes nga ju, nga këtë që po thoni. Tani njëri thotë, ok, në rregull, kam një ide, po e ndërmarr këtë guxim, po kursej, po gjej një mundësi për të marrë një kredi, po si nis një biznes, rruga drejt një biznesi. Ti përmendë fjalën plan biznesi. Po. Si është rrugëtimi? Çfarë duhet ketë dikush? Atëherë, unë ajo që thashë... Çfarë duhet përgatitet? Përgatis? Greta, këtu në Shqipëri nuk është se duhet të përgatisësh gjëra shumë të mëdha, sepse si që tha edhe kolegu, po, këtu një biznes hapët shumë kollaj, por e vështirë është ta mbash këtë biznes, dhe sigurisht që ta mbash për vitet të tëra dhe mos dështosh dhe ta kesh të jesh në pikën kulminante gjithmonë. Po për ta nisur si nisesh, çfarë duhet? Duhet një ide? Një ide, pa tjetër, pra ndaj e thash, unë personalisht nisëm nga vetja ime, unë nëse nuk do kisha një plan në mëndjen time, një ide, një plan biznesi, si do ta zhvilloja, le të dështoja, por si do ta zhvilloja në mëndjen time, kurse si nuk do merja ndo një hap që të hapja një biznes. Pastaj, unë kisha dhe eksperiencë, sepse unë jam, vërtet jam një njeri që marrë iniciativa, por nuk më pëlqen dështimi. Dhe në fakt, në momenti që nuk më pëlqen dështimi, e testoj shumë mirë idenë time, para prakisht një fushë të caktuar. Dhe duke testuar në këtë lloj fushë që unë jam aktualisht, ndihem e suksesshme për shkak se kam testuar. Testove po, tregun? E testove tregun në rase në atë kohë kur vendosë të hapi agjencin turistike? Po, kishte nevoj tregu për një agjenci turistike? Në kohën që unë kam hapur agjenci turistike, minimalisht në Tiranë kishte 400 agjenci turistike. Mbase nuk do ishte nevojshme fare që tisha dhe unë në këtë fushë, në fushën e agjencive të turistike. Por, unë thashe dhe më përpara, unë besoj të këvetja ime, besoj të aftësit e mija, besoj të komunikimi im, besoj të këgjërat e mija. Dhe unë kam dashur dhe këtë
E them sepse ma kanë konfirmuar klientët e mi, kam dashur të bëj një diferencë në treg. Si do ta bëj këtë diferencë në treg? Komunikimi është arma më e fortë, sjellja e mirë është arma më e fortë. Sepse aktualisht po flasim, janë 900 agjenci vetëm në Tiranë dhe nëse e marrim si një plan biznesi, do thonë si ka mundësi që funksionon akoma ky biznes kur minimalisht vetëm në Tiranë ka 900 të tilla. 900 agjenci turistike vetëm në Tiranë. 900 agjenci turistike në Tiranë. Dhe ne operojmë për 10 vitësh. Dhe si është rrugtimi yt deri tani? Deri tani, fal Zotit, është shumë mirë dhe shpresoj që të jetë me këto kredin, me këto. Kredin si e? Kredin e mbylla që vitin e parë. Madje kaloi gjithë shtëpia stres për kredin, sepse nuk ishin ishin shumë të stepur. Ishin shumë të stepur sepse mendonin familjarët gjithmonë duan gjëra të sigurta. Edhe gjithmonë nga fëmijët, sidomos në një moshë të vogël, thonë, po jo, po si do t'ja bësh ti, si do t'a hapësh, po ja dështove, po ja do t'i paguajmë neve leke, po ngelëm pa shtëpi, po ndodhi kjo, po ndodhi ajo. Dhe me thënë të vërtetën, nuk kanë qenë fare dakord për të marrë këtë iniciativë, sepse jo se nuk besonin tek mua, nuk besonin tek tregu. Thonë gjithmonë, baba im thonë gjithmonë, peshku i madh ha peshkun e vogël, dhe unë sot i ka ndalë një teori tjetër, i themi jo, babi, nuk ka peshku i madh peshkun e vogël, në teori në basë është ashtu, por në praktikë ndonjëherë peshit e veqël. Në të rezikësho. Në të rezikësho. Po për ty sajtë si ka qenë, prindrit e tu kanë qenë skeptik në filime, në filimet e tua, apo ishe një mosh pak më të konsoliduar, po themi, për të nisur një biznes? Si do që tjetë mosha, prindrit gjithmonë janë protektiv, janë atë që tha dhe kolegja që janë, duan gjërat sigurta, pra duan që besojnë shumë tek rroga, besojnë shumë tek pjesa që në fund muajt merë një pagesë dhe me atë pagesë mbyll disa gjëra. E shikonin të vështirë, sepse duke qenë se unë jam nga Fieri dhe biznesin e kam hapë në Durrës, pra komplet një qytet tjetër, e shikonin të vështirë, sepse e shikonin si diçka që konkurentët nuk do më linin, pra do më godisshin, do më kudimun gjitha to skenaret që mund t'i kalonin natyre në mendje, pra nuk ishin dhe shumë pro, dhe unë kam një shprehje nga kjo që unë kam hapë në kohë të vështirë, pra e hapa pikërisht një javë para pandemisë, dhe nëse nuk do ta kisha hapur para pandemisë, ky biznes nuk do ishte. Sepse nëse do ta kisha hapur një muaj mbas, atëherë do thoja jo, sepse nuk ka punë, nuk ka më njerëz, nuk ka më, sepse filluan terrorirat atëherë që bizneset do dështojnë, e çdo gjë do shkojë drejt kolapsit. Por prindrit gjithmonë duan më të mirën për fëmijët e tyre, patjetër i kuptojmë, por kam përshtypjen që edhe ata sot e kanë ndryshuar mendimin, pra nëse do t'i pyetet sërish që a duhet të hap një biznes tjetër, mendoj që do jenë shumë pro. Pra ne kemi në dorë diçka, kemi në dorë diçka që jo vetëm të ndryshojmë mendimin e prindërve tanë, por të ndryshojmë mendimin se si funksionon gjëja, se si funksionon biznesit. Pse? Sepse sot është shumë herë më e lehtë. Përmendëm pak më lart plan biznesi, por sot që flasim, kemi rrjetet sociale që nuk kanë qenë para 10 vitesh kaq fuqishme. Kemi Google-in, i cili të jep mundësinë që dikush të kërkojë diçka dhe biznesi jo të dalë i pari. Kemi platforma digitale të cilat ti emrin tënd dhe shërbimin tënd dhe atë aftësin tënd mund ta çosh për te oqeaneve dhe klientët ty të marrin, pavarësisht vendodhjes se ku janë. Të gjitha këto të mira që ka sot teknologjia, çdo i ri duhet i ketë si formë sigurie që sido që të jetë, nëse nuk më vijnë nga reklama që unë kam vendosur në rrugë, do më vijnë nga burimet e tjera, do më vijnë nga burimet digjitale. Pra sot është më e thjeshtë të bësh biznes fal platformave dhe rrjeteve sociale? Patjetër. Sa e vështirë do ishte nëse ne këtë bisedë do ta bënim 2007. Ti do vije se s'bën në studio, e sigurt. Pa tjetër që po, por nuk do më shikonin ndoshta. Dhe nuk do kisha kaq punë ndoshta sa që kam. Pse? Sepse nuk do ta transmetoja online gjithë shërbime që kisha, do ishte me gazeta, do ishte me fletushka, format e tjera. Ingena, po për ty, rrjetet sociale, sa të kanë ndihmuar ose përgjatë këtyre viteve të fundit në supermarketin tënde? Flasim me vitet të fundit, ka qenë domethënë një zhvillim shumë i madh nga rrjetet sociale. Por unë i kam testuar të dyja, edhe pa rrjetet sociale dhe me rrjetet sociale. Dhe
Un pëlqej Greta më shumë gjërat face to face, sesa marketingu në tepër, po, në rrjetet sociale. Por sigurisht kjo është një formë shumë e mirë marketingu që na ka rritur, tashmë të gjithë janë bërë pjesë e rrjeteve sociale. Tani njerëzit edhe kur kanë një darkë nxjerrin në rrjetet sociale, pse jo mos nxjerrin dhe ofertat dhe të jenë të informuar dhe për pjesën e turizmit ose të bizneseve të tjera, që të kenë sa më shumë informacion. Ne sot zgjodhëm dy supermarkës, mes shumë supermarkësve të rinj, edhe u përpoqja të bëj edhe këtë balancën gjinore. Tani pyetja është për të dy. A ka ndonjë vështirësi që lidhet edhe me gjininë? Pra, a e kanë vajzat ose djemët më të vështirë për të bërë biznes? Ka një ndarje të tillë? Migena, para se të pyes Aidin? Këtë nuk di se si ta përvetësoj më shumë, sepse unë besoj që çdo njeri që ka dëshirë dhe besim, ja del, nuk ka rëndësi fare çfarë gjinie është. Dikush që ka iniciativa, dikush që ka dëshirë. Flasim për vajzat në Shqipëri, gjithmonë. Po, ku do, Greta, të jenë? Vajzat në Shqipëri, unë mendoj që vajzat, për shembull, nuk e marë rastin e agjensisë, për hirtë vërtetës më duket pak e vështirë, por për shembull, shikoj vajzat të cilët publikon në rrjetet sociale, që bëjnë një dyqan shitjesh online. Janë rritur, po, pra, janë rritur vajzat, shumë, supermarkete. Dhe të gjithë ata që kanë dëshirë, rriten. Dhe nuk e përvetsoj dot me morë, sepse për shumë unë njoh shumë kolegë të cilët kanë qenë në moshën time, janë më të mëdhenj se sa unë, dhe ja kanë dalur mban, dhe unë mjafto që të shikoj një të ri që ja del mban, unë admiroj. Kam shumë nostalgji për njerëzit që fillojnë gjërat nga zero. Said, mendon që kanë ndonjë avantaj apo disavantaj njëri apo tjetri? Apo që unë barabartë ja, në këtë betej të tregut? Po jap një kuriozitet. Në dy vitet e fundit, gjinia që është trajnuar më shumë në digital marketing dhe pjesën e grafik dizajnit janë vajzat. Dhe kjo tregon diçka, që ato po investojnë tek vetja e tyre, po përgatiten që të kenë një lloj aftësie në këto lloj fushash dhe priteni që do kemi plot supermarkete femra të suksesshme, të cilat patjetër nuk ka diferencim në treg. Sot është kush ofron shërbimin më të mirë. Gjithmonë. Do ketë një bull sot, taj. Nuk ka vështirësi në treg. Sot, në qoftë se ofron një shërbim të cilën i hyn punë njerëzve dhe ata e gjejnë me vlerë, pa rëndësi ka se kë ke përballë, personi i cili do të marrë shërbimin, thjesht do të marrë diçka që i vlen dhe patjetër që nëse transmetohet nga një vajzë aftë, absolutisht e drejta e saj, dhe nëse transmetohet nga një djalë, patjetër është për të vlerësuar nga të dyja, Absolutisht. Tani ju të dy jeni në biznes, por besoj që bëni gjithmonë këto analiza, të shihni se çfarë kërkon tregu, çfarë do tregu. Keni menduar të keni një supermarket të dytë? Unë në fakt e kam menduar, por jo për të ndryshuar termin e biznesit, për të pasur diçka tjetër nga ajo çfarë unë ofroj. Kam menduar hapje në një zyrë tjetër, në një qytet tjetër. Por kaq, nuk dua të shtrihem në shumë gjëra. Të zjerosh biznesin tënd. Nuk dua që të shtrihem në shumë biznese të ndryshme dhe të pasaj të humbas të gjitha. Jo, më pëlqej të përqendrohem tek ajo çfarë kam dhe ta zhvilloj atë deri në pikën më të lartë të mundshme. Said, ndonjë plan për ndonjë supermarket të re se edhe duke studiuar tregun? Sidomos tregun online, tregun digital. Pa tjetër, ne kemi hapur dhe në Tiranë pjesën e qendrës, por normalisht është vllai që administron. Normalisht plani, ideja, marketingu e gjitha realizohen nga unë, por unë nuk mund të jem dot në dy vende dhe shoh shumë të vështirë hapjen e një biznesi tjetër, sepse unë kam diçka që biznesi duhet i bëj zmetin, si thot populli, që duhet i rrish në kokë, sepse siç e njohim ne dhe sa e duam ne që kemi bërë gjithë të guxim dhe gjithë të punë, nuk besoj se e bën dot dikush tjetër, pra nëse do hap diçka tjetër, i bie që të përpjestoj angazhimin e asaj që po bëj tani këtu, me atë terren që do hap. Por patjetër, jetojmë në një botë digjitale që e tham pak më lart, nuk ka kufi, është shumë e lehtë të hapësh edhe diçka online dhe t'i ofrosh shërbimet. Për post pjesës trajnimeve, unë ofroj edhe shërbimet e ndërtimit websajteve, shërbimet e social media,
kemi marë staf, kemi zgjeruar, pra nuk do të thotë që ne duhet kufizohemi vetëm në diçka që hapim. Është puna dhe biznesi ai që të orienton dhe të mëson që të bësh gjëra më të mëdha nesër, sepse kupton se çfarë do tregu. Keni menduar gjatë shumë sfidave që mund jeni hasur, të largoheni jashtë? Në fillimet e mia, kur ishte shumë e vështirë dhe më ofroheshin kontratat të ndryshme pune nga jashtë Shqipërisë, sepse jam trajnuar dhe jashtë Shqipërisë në tre vitet e para të hapjes së zyrës, kur ma bënin shumë të thjeshtë që pse nuk punon me neve, ti të njëjtën gjë po bën dhe në Shqipëri. Por ishte ajo mania, unë e hapa diçka timën, pse mos e çoj drejt fundit këtë që kam nisur, po ti lë gjërat përgjysëm. Jo se nuk e kam pasur mundësinë për të ikur jashtë, po më pëlqen vendi im, pse mos investoj në vendin tim. Në jashtë gjithmonë do jesh një i huaj, kurse në vendin tënd je gjithmonë një i parë. Je penduar? Që nuk e larguar, ose e mendon të largohesh në vazhdim? Sot nuk jam... Qoftë dhe panziruar zyrën. Sot nuk jam penduar, pasi kanë kaluar 10 vite dhe kanë parë vetëm rritje, por në një moment të dytë për diçka internacionale, pa tjetër që po. Por gjithmonë në konvështrimin e asti biznesi që unë kam. Said, apo ti udhëton virtualisht në gjithë botën me biznesin tënd? Pikërisht. Shumë nga personat që marrin trajnimet, i kam nga vendet e ndryshme të Evropës, Amerika. Pra nuk besoj se do ndryshonte diçka nëse unë do shkoja në një shtet tjetër, pra nëse do shkoja diku tjetër, do isha i punësuar diku dhe nuk do kisha më kohën që të bëj këtë që bëj. Këtë që bëj e shoh më shumë se si mision, se sa thjesht një biznes i cili gjeneron të ardhura, sepse mund ta kisha gjetur shumë të lehtë, mund kisha shkuar në një vend evropian, ku do kisha marrë ato lekët, ndoshta do isha më i qetë, nuk do bëja kaq shumë video. Më i paguar, kjo varet se sa punon, se çfarë ambicie ke. Pa tjetër që dhe jashtë është e vështirë. Nuk besoj se jashtë është aq e lehtë sa ç'duket, sepse dhe jashtë duhet punosh shumë, ke më shumë shpenzime. Pra jashtë, të punosh jashtë, është si të kesh një biznes këtu, që do të thotë ka dhe shpenzime shumë. Po këtu ka një gjë, unë e kam ngritur si formë misioni, pra dua që me edukimin që jap të nxjerr persona të cilët mbas 10-15 vitesh, nëse do t'i kujtohem, të më falenderojnë për ata aq punë sa i kam bërë. Dhe mendoj që po. Kjo është. Me që je këtu, Said, jemi në sekondat e fundit, ndaj nuk duhet haroj dhe një pyetje. Ata të cilët janë aktualisht në universitet, apo janë në mbyllit e një bacelori, masteri, çfarë do të jetë. Edhe janë duke menduar të bëjnë një biznes, duan shkëputet, kanë atë pavarësinë e tyre nga familja. Ku duhet investojnë aktualisht? Unë do them do të investojnë në fushën time, sepse në turizëm, pasi turizmi çdo ditë po zhvillohet në Shqipëri, të paktën këto vitet e fundit, për arsye se më përpara nuk kishte shumë incoming, tani ka shumë incoming. Njerëz që vinë. Po, njerëz që vinë, dhe fatkesish këtu në Shqipëri, për shembull, nuk ka guida. Guida ku tregojnë vendin e tyre. Ja, një, dhe ajo çfarë unë dua të them për të gjithë të rinë, sigurisht për ata që duan të marrin iniciativa dhe të hapin biznesin e tyre, pse jo, jam shumë pro që të ndjekin ëndrat e tyre, si të duan ata, por ajo çfarë mungon tregut, në opinionin tim dhe në fushën time, është guidat. Ne nuk kemi guida në vendin ton, nuk kemi se si të shpalosim vlerat dhe traditat dhe vendet e bukura tona. Ja, një zgjidhje që do të pasioni dhe energjinë të rinjve. Said, ke shumë më pak sekonda se sa Migena. Ku duhet investojnë? Me një fjalim apo mbledh. Do t'i bia shkurt, duhet investojnë të shërbime digitale, sepse që të gjitha bizneset, sot, nesër, pas nesër, do ke nevojë për shërbime. Kemi inteligjencë artificiale sot, që gjë çdo gjë është bërë më lehtë. Edhe bizneset e pjesës turizmi dhe të gjitha bizneset të cilat kanë një lloj ecurie ose suksesi, nesër dhe sot do ke nevojë për shërbime digitale. Pra, shumë e lehtë që të futesh në këtë fushë dhe shumë e lehtë që të transmetosh atë që ti ofron në tregun digital.
E besoj sot i dham të gjitha këshillat duke nisur nga eksperienca personale dhe dy shembujve të mira të suksesit duhet thënë sa i përket supermarketit. Unë ju uroj fillimisht shumë suksese dhe zgjerim të bizneseve tuaja. Faleminderit për këshillat që dhat. Ktu e mbyllim edhe Rin Tokun për ditën e sotme. Falenderojm Tirana European Youth Capital, i cila në për shkak të këtij projekti për të rinë na mundson që të flasim dhe të ndajmë shumë informacione të dobishme për gjithë ata që na ndjekin. Bashkëmirëpafshim.